Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategi dhe kësaj radhe në geometri e trajtojmë pyetjen si mund të verifikojmë nëse dy vija të drejta janë me të vërtetë paralele. Do thotë i kemi dy vija të drejta, G dhe L, dhe dojmë me ditë a është G dhe L paralel. Kjo është pyetja jonë. Pikë pare, çka do të thotë me qenë paralel? Nëse kemi një tavolinë, i kemi dy vija dhe i kemi dy vija të drejta mbi këtë tavolinë. Dhe nëse i zgjatim këto dy vija G dhe L deri në infinit, do të thotë deri në pafundësi. Edhe nëse këto dyja, në të dyja unë të i zgjatim. Edhe kënej, edhe anej. Dhe nëse kur nuk preken, ne atë rast flasim për dy vija të drejta paralele. Nëse preken apo kryqëzohen, me tjera fjalë kur preken edhe kanë më kryqëzu, në atë rast nuk janë paralele. E pra, pyetja shtrohet se si e verifikojmë, se ne nuk mundum tash çdo herë kur i kemi dy vija me i zgjat deri në pafundësi për me verifiku a janë paralela jo. E pra shtrohet pyetja, a ekziston ndonjë mundësi për me i verifiku a janë paralela jo. Nëse i kemi dy vija dhe këto i lidhim me një vijë ndërlidhëse, dy apo tri vija, dhe këtu e kanë të trija të njëjtin gjatësi, do thotë po e thrasim këtë A, B dhe C, do thotë A e ka njëjtin gjatësi si B dhe si C. Në këtë rast e dim se edhe do thotë këtu të trija janë me kënd të drejtë, pozicionum ndaj të dyja vija, ndaj vijës së drejtë G, po edhe L. Në këtë rast këtu janë paralel. Pse? Se nëse po thojmë C është pak më i shkurt se A. C është pak më i shkurt se A. Në këtë rast e kemi këtu, si shembull, vijën ka poshtë një vit të drejtë edhe ka lart një vit të drejtë, por C është pak më i shkurt se A. Këtu e kemi vijën C dhe këtu e kemi vijën A. Në këtë rast konalt e kemi kënd të drejtë, por ka poshtë alfa është më e madhe se beta, po edhe këtu alfa është më e madhe se beta. Pasi këto dy vija, A dhe C janë paralel, këtu alfa n dhe beta n, alfa n është barazi me alfa 2, edhe beta n është barazi me beta 2. Në këtë rast këto dy vija nuk janë paralel. Do thotë konalt i kemi G dhe L paralel, ka poshtë G dhe L nuk janë paralel. G dhe L nuk janë paralel. E pra e gjetëm një mënyrë se si mund me verifiku a janë dy vija të drejta paralel. Do thotë i marrim dy vija, i marrim kompasin, e zgjedhim ka poshtë një pikë, për shembull A të madhe, B dhe C, dhe e marrim këtë distancën këtu, të parën, shkojmë të pika e dytë dhe e tretë edhe e matim me sy se a është e njëjta distancë. Në këtë rast e dim po këto dy vija janë paralele. Tjetra mënyrë është me kontrollu a e kemi konalt një kënd të drejtë dhe ka poshtë një kënd të drejtë. Do thotë e gjetëm edhe mënyrën e dytë. Këto janë dy mënyra. Kjo mënyra e parë është me mat pak a shumë me sy. Kjo mënyra e dytë është pak më eksakt, do të thotë e kontrollojmë se a janë të dyjat vija G dhe L të pozicionum në mënyrë, me një kënd të drejtë ndaj kësaj vijes këto A ndërlidhëse. Po mirë, na mundemi pas tash, është edhe mundem me vazhdu edhe me menu se a duhet patjetër
të jetë kënd i drejtë. Nëse kemi dy vija të drejta, G dhe L, dhe po thojmë këto dyja janë paralel, do të thonë po supozojmë G dhe L janë paralel. Nëse gjeni sinonimin për supozim, ma dërgoni si koment apo përmes emailit dhe përdori sinonimin në gjuhën shqipe të fjalës apo të termit supozim, ndërkohë e përdori këtë fjalë. Do të thonë, po supozojmë se G dhe L janë paralel. Në këtë rast, na mundëm mi ndërlidh këto dy vija dhe në këtë mënyrë. Do thotë nuk na duhet patjetër me qenë një ndërlidhje e cila është e pozicionuar me kënd të drejtë ndaj G dhe L. Dhe nëse do të thotë marrim një lloj diagonale, na e dim këtë. Në këtë diagonale, na nëse e vizatojmë një paralelogram, e dim që ky këndi këtu, alfa, është i njëjtë si ky këndi konalt alfa. Dhe si paralelogram se është, na mundëm me vazhdu paralelogramin kënej, dhe më thonë e të majtë, dhe dim se edhe këtu duhet me qenë alfa. Pse se, dhe më thonë, apo vazhdojmë me paralelogramin edhe po i vizatojmë disa paralelogram, që i bjen këtu diagonalet D, 1, 2, 3 dhe 4, të gjitha e kanë të njëjtin gjatësi. E pra, i gjetëm 3 mënyra. Mënyra e parë ke distanca me qenë gjithmonë e njëjtë. Nëse marrim një, do të thonë, këndin e drejtë. Mënyra e dytë me qenë nalt, kënd i drejtë, po edhe poshtë kënd i drejtë. Mënyra e tretë është kjo. Thjesht e kontrollojmë se a është ky këndi ka poshtë i njëjtë si ky këndi ka nalt, do thotë këndi në tjetrën anë të diagonales. Dhe kjo është mënyra ma e shpejtë apo ma e thjeshtë për me kontrollu se apo me verifiku a janë dy vija të drejta paralel apo jo. Me ndiqni në Fokus Strategi dhe mësoni gjeometrinë.